Unë kam qenë minahes që maj një Jugoslavia dhe në botë. Tërë luftën edhe me pas gjatë lufta edhe një vit edhe dy, nuk isha largua. Asë isha, jo, kisha vullnet edhe unë për luftë. Interesant, kisha vullnet, u gëzava kur u bë lufta, se para luftën pa të arë që tu. Në dalësin dhe i lajgjarash prej milicisë, prej qetnikve, por nuk u më përqa, nuk u dërzajsa. Isha i trajnu mirë, isha i trajnu shumë njëra të madhe ushtarë, që isha prej revolis i fillestare dhe të artilleria randë, minahedhës. Shtëpia që sot gëzon dhe rruga në të cilën ecën e lirë është ëndër e realizuar për Brahim Doçaj Osaj. Me vuajtje e humbje të dy prindërve, qysh si i ri duke mbetur i vetëm në familje, nis historia jetës për 70 vjeçarin nga komuna e Deçanit. Para 7 shekujve, por ne jemi jatërkon këtu kanë ardhë nga Shqipëria, jenë shpërngull në Kosovë. Une jam i vetëmi djali kësaj familje, babi im s'kishte vetëm mua. La nuk isha, kam lindë këtu në Deçan, si femi. Shkollën fillore kam kryer në Deçan, prindi me kishte vdek babi në moshën 6 vjeçare kur isha. Jam rrit me karrit nana, jam rrit me nanën. Nanën kam pas nga Turjaka, Lugi i Baranit, por edhe ajo ka jetue me mu edhe unë me të në moshën 22 vjeçare kur kam qenë nana me ka vdek dhe kam jetue vete. Dhe në atë kohë zymtësie tregon se në thellësitë të fatkeqësisë, mërgimi dukej shpëtimi i tij vetëm. Shkollën kisha vullnet disa lëndë me shkëshin, kam qenë i shkëlqyeshëm. Shkollën kam kryer mirë, fillorën edhe disa vite të gjimnazit, pastaj kam shkuar në perëndim në Gjermani disa vite. Ishte e mirë, po ne isha me ofental me sigurim, kishte qenë biro. Unë isha në një fabrikë të lifta, mirë ishte. Pas një viti të erdha në Kosovë dhe më prishin letrat në Gjermani me qunë ushtarë. Më duke të shkoj. Ushtrinë kam kryer në kohën e Jugoslavisë në Bosnë, në Sarajevë, 15 muaj. Pas ushtrisë kam ardhur në shtëpi. Atëherë më kishte vdekur nëna, pas 5-6 muaj kur kam kryer shërbimin ushtarak. Kam shku edhe në 4-5 vite në prendim, për kam shku kështu si pa letra aty këtu kur gjoj shapun dhe jam këtu i përsëri në Kosovë. Rikthimi në Kosovë thot se ishte një shpallje luftës me serbët për ekzistencën e ti, duke qenë vazhdimisht i përdjekur dhe i torturuar prej tyre. U ktheva të pushim, të pushaj një kupë, që si isha këtu për 5 vite. Nuk isha ardhë fare. Dhe kur erdha, më morën pasaportën. Serbët dhe nuk më adhurojnë 12 vite, nuk më japin fare. Meta në Kosovë tu sill. Situata ishte e mirë, kishin fillu veç protesta. Lufta jo, por në disa republikat të Jugoslavisë veç kishte fillu. Unë isha metë në Kosovë, s'mu isha më shku aska, isha e vetëm. Këtu këm pas një shtëpi, ka qenë një shtëpi me gurit, ja këm palëshue gjimnazit, me sëshin, për 5 vite, dhe e zbulun ata, që këtu pëmësojnë dzanësat, mas disa vite dhe erdhen e prishen, këtë shtëpi e prishen kurmin e me bagerë dhe unë e meta dhe pa shtëpi dhe shkësha banesha të një teze në Dranjot, për një periudhë. Kështu shkesha her pas here, mi marrë dokumentin, nuk me epshin pare, jo hadë sot, hadë nesër, bërë ka që pare, bim asa, bim ato dhe s'me epen pare, diku e la shkajt. Këm kalu një periudhë mirë, po dhe të vështirë, isha dhe i papun, dhe t'jafton të vërtetin, me qumë në dhe në burgë, një kohë një periudhë, nga trova me domë milicë, me dëshqipnik, nuk ishte faj im, ata, ja fillon, unë e umbrojta. Me gëditin këtu dhe me qënë të mjeki me kefin këtu. Milisë me gëditin. Dhe me qënë edhe në burg, ashtu edhe me plagosin këtu. Te plagosin me qënë në
preme dhe njën, nuk më qënë të mjek i fare. Pas një për ju dhe nuk bane fillaj lukta, u gëzova kër fillaj lukta, se në të vërtet i ka qenë një jetë vështirë, edhe pa fillu lukta, për disa. Fillaj lukta u kyqa në ushtrinë qëlimtarë të Kosovës në Zodin në Tukagjinit, shkova në Vlazhanë. Dhe Remush Haradina dhe vllave i tij Shkëlzeni, u takova me ta, me thanë që ka ushtarë herë mjaft, eja kur të dush, thash unë dhe qëmë këtu në Kosovë, dhe të vi pas disa mujsh, u inkuadrova në ushtrinë qëlimtarë të Kosovës. Dhe desha përfundoj luftë aty isha. Hyrja në ushtrinë qëlirëmtare të Kosovës ishte dhe mbetët krenaria e ti më e madhe. Si ushtar, ta të regoj të vërtetin, kisha vëllënet të shkëllqyshëm, njësha luftën, unë kisha kryve dhe shërbim, nuk kisha amatori, një pësha gjerët, isha i tranjum shumë shkëllqyshëm. Se edhe para ushtrisë isha marrë me gjujtje, bashkë me një djallë që kudha shta ti ushtrejshë me arme në gjujtje. A ishte një gjujtë shumë i madhe. Para se të shkojnë u shtri. Dhe u qujke i më shkolla, a i kara dëshmor, dëshmor i vërtet. Dhe isha i trajnu mirë, isha i trajnu shumë njëra të madhe ushtarë, që isha prej revolis i fillestare, dhe të artilleri jarandë, minë hedhës. Dhe isha i njëpësha mirë gjerat. Kisha vëndet, së unë e në kaliumë një marë dhe më spartë, isha shumë i... si më thoni, shkath, i zdërvjellët. Isha një ushtar i pamshëm, i aptë. Por kur u inkadrova në ushtrinë qëlimtarë të Kosovës, faleminderit për gjithë atyre, vllazëve Haradina, me pritën shkëlqyshëm. Ata më të vërtet kanë qenë edhe jonë njerës, shumë njerës të mirë. Aty u gëzova kur shkova në ushtrinë qëlimtarë të Kosovës, për herë të parë shkova në Qendres, në Ratish aty. I njëfësha shumicën, unë njofta me njërës të mirë, ishte një vëllet i mirë edhe për mua edhe për gjitha ta qëlirëmtarë, ushtri qëlirëmtarë të Kosovës. Kalëshim mirë se bashku, kishte momente të lëshme, ishte luftë, kishte raste që kishim edhe pushimi, nuk kishim lukta, nuk kish pillu hala ndo një ofensiv, po kish lukta prantale, kish gjdo herë ishim në gjendë ka të shmërije, ditën dhe njatin. Aty japësha dhe kujtë destari që isha ndrimin ushtarëve në roje, isha ndimis i moralit, bësha kontrola, patrullime, që isha në ushqime ushtarët, me respektojshin gjithë, faleminderit për ty, në kanë pas një sjellje korrekte për mu, parë edhe unë u sjellësha shumë mirë me ta me se cilin për tyre. Respektin për të gjithë ushtarët e ka gjithmonë për një figurë që kur nuk do të haroj, thotë se është ajo e dëshmorit Shkëlzen Haradinaj. Pa të rast të një luftetarë të shkëlqyshëm aty në mesin e tyre e njofta dhe luftetarin më të famshmi, i cili ishte më të vërtet më i famshmi dhe ka pas sjellje korrekte edhe me ushtarë, edhe me oficirë, edhe me çdo kënd, Shkëlzen Haradinaj. Heroj, që është tash ati bravo i qoftë. Kam lexu historia për luftetarë edhe të kaliumën, si për shkamën Gjengis Khani, Takili, që ka qenë me luftrat njoftëra në kohën e shpatës, e të shtizës, e të arkut, që ka qenë një mega luftetarë. Po Shkëlzen Haradinaj ishte luftetari ma i famshmi strategu që ka bërë luftra frontale, lufta të mëdhaja që ka kurë suksese, ai më të vërtet ishte një gjigant për Kosovën, ishte mega luftetar. Kum pa luftetar për luftra që i kum pa të i bohaj, frontale, edhe në ofanziva, nuk kum pasjate. Një njeri pamshëm, një general, si të thëmë triher general ka qenë. Më të vërtet mega luftetar, mega qëlirintar, edhe ka pas një sjellje për çdo ushtar, shkëlqyshme. Që në ka mahnit edhe me shoqërim, me luftra, me gjitha. Nuk ka harroj kur. Beteja që zhvilluan së bashku mbesin ndër kujtimet të më të bukura të tij dhe frymëzuese që të mos dorëzohen në asnjë minutë. Ishte një rast në kryq të Rakocit dhe
shku me shkelzeni me lajmëraj me gjip. Kishim edhe prokolicin që ishe mushën e me armatin të le diri të trendar, tileri jërend, kishim në hesë. Ishe Golinjovi këndar ajeror, topi, gjitha i palium aty dhe shkum në pikë. Aty kur shkum ishtë tërnë, më nxesi, halas ishte zbarë, drita, i gjetim nga një uken, Selman Hasanaj, dhe na shkum një pikë e murëm, ku tha shkelzeni, sa e një ke dhe tereni, dhe vëzhgaj ke mirë, aty në ardhën e disa shokë. Na 10 luftetarë, dhe aty ishte një ofenziv, të them një super ofenziv, që aty jo bon një luft, shumë e madhe, ajo betej është që nuk harrohet kur. Sepse aty erdhen forcat e armikut, shkit me tanke, me kamion, me makinerit luftes, ishin shumë kish milic, paramilitar, militar. Laj qëtë njëksh, i këtë kësi e matë kësi. Dhe ne ishim në atë pikë kur në dërgoj kjo shkelzeni, ishim dhejtë. Ishtë një Cama, ishtë një Abedin Sejfijaj, ishtë një mikis i shkelzenit me ne, ishim disa, isha dhe unë mesin e tyre aty, një Musa, miki shkelzeni, dhe ishim parafërsisht dhejtë. Ishim edhe në pika tjera, jo me ne, ma lartë edhe 2-3 pika. Po, ata nuk ishim, vetëm ata që ishim ne aty. Ndonë se luftoj kratyre nga organizimi dhe luftra që bënë ushtarët e UÇK-s, edhe sot është falemdërues. Aty filloj një luftë e madhe, shumë e madhe, që ato arsenat që e posedek ushtria shqiptare e Kosovës, shkelzeni e përdori së pari, Golinjovin, që isha dhe kundra ajror. Shkijet ishin me tanke na 300 metra larg neve, po ishin shumë. Ishin vertikal për në vijë horizontale, ranë, dhe në sulmuën. Aty kanë hapë zjarë se gjdo ushtarë i ushtri shlimtare i Kosovës, me atë armatim që kishin kalasha, pushkë, mitraljez, gjertë i shkelzeni që kishat Golinjovin. Aty kanë ramë me 10 armiqë. Të vramë, të mbytur ki pasë. Dhe është interesant, asë një ushtarë i ushtrisë qëllimtarë të Dugazinit, nuk ka me të i vramë atitë. Atë orë gjysë që ka ndodhë ajo ofenzivë, ajo luftë. Ka qenë luftë, super luftë e madhe. Por, unë e falenderoj gjdo ushtarë që e ka e për kontributin. Adit, gjdo ushtarë qëllimtarë, adit ka realizu. Ka godit armiqë. Në kështë trakocit edhe ishte hapsire madhe aty, ma që ke madhin që kur me qenë ajo fusha beten që ka bërë gjeshtë kastrioti fusha valikardit, ashtu ishë hapsire ajo. Sa muj bishin ata, bishin në randë pasani, por gjujtjet e këtyne luftetarve ishin të fuqishme, edhe kishin vullnet për lukta dhe ishin trajnu mirë, goditëshin. Ata shkitin kërën me të i bajtë plakosin edhe natë për tokë, kështin të japë njëri tjetër të mytnit. Shkelzeni atit ka përdor edhe mina hedhësin e kishim disa preda dy mbushje. Edhe ka godit në armiq 4-5 preda. Pas taj e ka përdor veç shkelzeni, po i ndimëshin atë bashkëlifritarët edhe topin që ka godit në ta. Dhe ka pas atit shumë humbje edhe në arsenal, edhe në teknik. Shkit edhe në ushtëri, shumë kanë betë të mbytur në ty, shumë. Une, këm pa luftra edhe frontale, atë ditë ma shumë këm shqyqu, këm epë në din, por më kanë mahnit ajo ushtëri qëlimtare e Dugazinit. Me të bërtjetë, më kanë kur sarraj, bravi ju qëpë gjithve. Kanë qenë trima, me kanë knaqë. Ka qenë i luft që se harroj kur. Ata kanë bo une, këm epë në din. Ata kanë godit, kisha pas dëshirë dhe unë pa dit, ka pas rastë që këmë realizu edhe une, por nuk kam rakt me pol për vetë veti, me njohin gjithë, e prort, ushtart, tjera rastë edhe para ne, këmë pas rastë që këmë realizu, këmë pas edhe fatë, por për veti s'kam dëshirë të foli, të folin shokët për muë, me njohin mirë.
Disa herë tregon se u ballafaqua me vdekjen, por përgatitja profesionale që kishte ndikoi që të mos friksohej në asnjë moment. Disa herë besoni këmni isha në pikë, më kanë shku plumat i ndisha, ku e vërtetesha ka vesh në pishlejshin. Prej prella ka pas rast, unë kam qenë në ushtarë që kam kryu në shërbim ushtarak Minahelsë dhe kam qenë Minahelsë që kur kam shkuën në gjujtje, në Sarajevë, në një fshatë pazarit që ishë poligoni ushtarak, unë kam qenë Minahelsë që maj mirë në Jugoslavia dhe në botë, me të vërtet. Ato e kanë pranua dhe oficirat Jugoslavë që unë kur kam gjujtë, kur ka qenë shpejtësia e prellave, granata, mishtin, ceve, ka qenë Minahelsë 82 cm. Që ka 120 që gjatë e dysh, a i denjë 4 km gjysë goditke. Unë i kom shti prellat parafërsisht normal, denjë dhe copa shpejtësia ka qenë ajo palba ma shpejt për 1 minutë 7 denjë dhe të kom arrit. Por nga 4 metra larkësi, unë i kom pas rast, sa që precizë më konë me shti prellën granatën e cevë, nga larkë nga Minahelsi. Aqë precizë kom qenë edhe i shkallë. Që mua me kanë thonë, me kanë pranu disa oficirë që kam qenë Minahelsë botë një orë. Dhe me kanë thonë, rrej këtu që ndronë, në Jugoslavi, vazhdo këtu për të japim oficirë, po unë thash, nuk kundërshtova të keshë diska, thash, e kom vetëm një nanë, jam i vetëm dhe du mi kryë, thash, shërbim në ushtarak në regullë dhe me shku në shtëpi. Një moment kritik që ende asot nuk e beson se si shpëtoj, ishte kur mbeti i blokuar në një shtëpi ku qëndronin serbet. Isha një vëzhgim për mjë siguru të plagos një shpetim, që ishin tëtë plagosun, unë ishim nga Dubuçaka në atën. Ata tëtë plagosin i dojshin 16 vetë, për me ka 4 vetë një plagosun. Plus duke me pas rezerva më nani mu se u latëshim, më në ruë edhe 16.2. U dushin me qenë për me i bajt të plagosën. Bishim në prita, rëzik, kalejshim, fati, nata, ertë, shi, tunë, të rritur. Një rastën e tretë ramë në zhashtëki pojasi, të ishin rripi i gjerë. Dhe shtanë, isha si maj më shumë, në thanë, do që ka përbëjnë, thanë, s'ka problem hiqë. Gjithë isha që kanë kanë vëllet për luptë. Nuk më poshtë, në asë një mënyrë. Dhe unë ju thash, ishish atë armisht, ishin në 70 metra largë, në 4-5, dhe për më smëran pritu duke me përdor zjarë aty. Dhe ju thash disa qlimtarve, lutetarve, thash dhe një trekne, e trekne më së më shihet, dhe kisha i pushë këtaj, që thash më së më shihet plaka, ka po krizë më nike, por më të vërtetojnë ku jemi. Dhe unë e drejtova pushken drejt tyre dhe godita një armik aty. Ata e muën atë bramin dhe u largun nga aty, se të dashtë të mi gjujtë edhe qërtë, ata qka ishin me ta. Dhe vazhdu në rrugën për mi shpetu ata plagosni, për mi qukë se ishim afër 200 ushtarë. U duke rrugë me gjithë koridorë dhe kishë shokë që vëzhgëshin dhe për me, si, ishë ish rrëthim, gjitha hëndë. Ishë ofenzivë që ishim ta në hëndë rratë, bitë që duke me gjithë një shtegë, për me kaluë, dhe bëshgojshin. Gjojshin shtege, pa ata që nuk gjojshin shtege, nuk u ktheshin mo, se u takojshin më armiqë. Dhe një për ty në unë shkova hina në një fshatë, kur hina të mërëna, që ishin konë paramilitarë, militarë, krajtë Tarkanit, milicë me thanë mesin e tyne. Isha rrezikë, gjdo qastën i mërë isha, jam më ka për gjallë, jam më Po bëshgajsha edhe une bëshgajsha, nuk isha, që me thonë amater, kisha njohëri, kisha aftësi, bëshgajsha dhe shpetova disi. Dhe hypa në një, shtepia aty ishin kalë, në tana ishin një kate, u hedha në altë, jam mora, ishin do tesha, aty ndo si njera i qita tavanë dhe e heka këpucën nësë me lonë shaje, se ishin do hekra aty për mu ka, për me hinë mrana. Në kullim, sa ta poshtë në ishin ata vetë. Edhe për mës me dyshua, unë hina bashku jonë ata. Ata fleshin postës, kisha kashka që të kanë, të në ondë kalëshin, gjujshin. Dhe aty 2-3 neti këm kalu, ata postë, unë në altë. 3 dit dhe 3 net të qëndroj duke vëzhguar, ndonë se asnjë lajmë nuk mund të apërcjelte të kushtarët e tjerë.
isha në rrezik çdo qas. Rast rast delsha realizojsha dhe unë kërë mbike ndani shansë, bësha dhe unë, që kam mbike realizojsha. Por, u këthesha për sëri aty. Delsha e mesha ujtë, ka heri vëzhgajsha, ata ta falë që nishin afer mesë, më shishin, unë ishisha. Isha shumë rrezik aty. Por, natën e tre ditën e aty, kom kalu edhe fati. Dhe shpetova pa më zbulu ata. Bile aty ka ndodhë disa rrasje, disa masakra, sa isha unë aty në atë pshatë Rashiq, po më fati nuk më zbulu, unë shpetova, aty isha në rrezik shumë të matë, se ishin shumë. Edhe unë isha bashkë aty, ata poshtë unë nalë, rrasht zbritësha dhe poshtë, bëshgajsha ajo në afer jo, duke më marrë dishka më hongë, më ushqyja për do ujë, mërkejetja, dhe për sëri u këthejsha aty. Natën e tretë kam dalë nga aty, kam shkua në një pshati, kisha dhe dajtë aty të rjakë, edhe aty fillaj lufta, edhe aty kalova në disi. Por, gjatë luftës, mirë kemi kalu, ishë bëllëneti mirë. Kishim kuraj edhe prej komandantit, prej Ramushit që ka pas një sjellje, komandanti Zodit shumë të shkëlqyshme, prej çdo komandant, për çdo ushtar, që ne kanë lënë keq para zgjan, edhe ne si ushtar, si luftetar, si qilejmëtar, kemi qmu shumë Ramushin, kemi ndëgju kur si kemi thonë jo, s'ka pas jo, se më të vërtet ka pas sjellje korrekte, sjellje të mirë me çdo ushtar. Te Ramushi kemi qenë gjithë të barabartë. Po, maj veçantë aty që ka qenë, që ka mahnit me luftë, me sjellje, me moral, shkëlqyshe, me gjitha, ka qenë Shkëlqeni. Ai nuk harrohet kurrë. Dy vite në luftë, vazhdimisht i kyçur, Brahim Doçi Ajosaj thotë se po të zgjaste edhe më shumë nuk do largohej. Tërë luftën, edhe më pas gjatë lufta, edhe një vit, edhe dy, nuk isha larguar. As isha, jo, kisha vullnet edhe unë për luftë. Interesant kisha vullnet, u gëzova kur u bë lufta, se para lufte më patë arë qëtu. Më ndalëshin dhe i lajgjarash prej milicisë, prej qëtnikve, por nuk u më përqa, nuk u dërzajsha. Kom kalu, qësh kom kalu, ka pas edhe vështërsina, sakrifica, por gjitha e kem kalu në regull. Gjatë luftës, kom kalu në disa fshatra, në disa vende, disa pika, ku pa njerës të mirë, luftetar të mirë, njerës me vëllet të mirë, disa jo në gjallë, disa kanë radhe shmorë, letë ju qovë dhe plevdi ju qovë të prejshin në pacë, atë e në të paret. Por, përgjësi, lufta ka qenë e ushtërisë tonë, sepse ishim të pafa, ishim armistë na imponu na, që kishim ka mamaj tjetër, u duke. Tatëm të drejten, asë kemi pas shpërblim, asë paga, gjatë luftë, në kemi luftu qëlliru me vëllënet. Por shpërblimi maj madhe ishte kër u qëlliru Kosova. Por që janë nevoja, edhe në këtë morë që janë, nëse vjen do një luftë e re, për sëri do të jam me komandantin Maramushin do të vazhdoj. Pa marë parësish moshen, jam edhe maj aftë që të kalumën, kam vëllënet edhe ma shumë. Shpërblimi maj madhe ishte që e qëlliru. Territorin dhe kjetojnë shqiptarët një liri. Kjo është problemi maj malë. Kemi të arë në normali, mesatare ato që i kemi, pensione, mirë. Shala bëhet ma mirë për të rritë, a rrinë Kosova ma shumë. Sot 70 vjeqari jeton i lumëtur me gruan dhe djalin e ti, edhe pse në liri, Kosovën nuk e she si që kishtë ndruar. Jetën familjarët, ta thëmë të drejten, unë jë martu pas luftë e vonë, disa shokë martovë. Mire kishën e taj ndëgjova, gjeta një grubë në Shqipëri. Oshtë një grubë e mire, e urtë, e sjelëshme, shumë pëntore e mire. Kam një djallë, këte që e fatë, jam i lungë tërë që e kam. Kosoven, une, ta thëmë të drejten, kam që mu marë njerës të dhe këta që janë ministra, kryeministra, qeveritë, me pasë unitet, me zveti ma të shkëllqyshëm, mas ma
gjelizu me zveti, mes me pasu rajtje. Ndodhen këto, ka pak, por jo me ndodh. Gjaku I dëshmorve që nuk duhet të shkerjet, ata janë të parë, të thana qëllën këtë liri. Atyre I labdiju qoftë, mirë kishë qenë me qenë pak ma, mu kontribu ma shumë, në kishë të të merë ma shumë, të ashtu liria, me ngritë ekonomin, me ngritë shtetin. Mas më vuj njerëzit, mas më largu nga Kosova, Kosova me pikë geografike ma mirë në botë, ma mirë në Evropë, këtu ka punë ma shumë si gjithë të kundë. O shumë e shkëllqyshme Kosova. Ndo është ta ka pa drejtsina, po mas të përsëritin. Unë e kam dëshirë që gjithë udhëheqë shemë, ta Shkurti, Ramushi, gjithë ta kërëtarë dhe partive, qeverit e kaluara, me pasë unitet ma shumë. Po ku të gabojnë, mas ta lejojnë një një tjetërin me gabojnë, ashtu dhe të gjënë të fortë me zveti, po ta kenë unitetin e shoqërin në respektin me zveti, se unitetin e bashkanë. Unitetin, kur e ki unitetin e mirë, edhe e avancon mirë. Lufta o fitur e Kosovë, sepse ishte unitetin me sushtarve, oficirve dhe prorve. Vëllneti, uniteti mirë dhe avancëshim shkëllqyshim. Kështu duhet mi pasë edhe këta unitetin e shkëllqyshim, më dhecat, ministrat e deputetet e, me ngrit këtë shtetë. Me tu popli ma mirë, mi pasë kushtet e më ngrit ekonomia, industria, blektoria, tana. Me pasë maraveshe vazhdimisht me Evropë, me botë, matë mira. Mësë mja hërru aliancë vërë Atlantikë ndimin që në ka nepë. A ditë që ishte ajo në kështër e kocit, kore sukses të shtërë jashtërimtarë e Kosovës, po në ato qaste, pas një ore t'i shka erë dhe aliancë Anglo-Amerikë, aeroplanit, bashkë aty që bombardun, i përshën 15 me tankë, mëtën së paku 70 shki kriminela me predha Tomahawka dhe Patriot, Kruze, që I këmpa me sytë e mi. Alianca ka kontributin një shkëllqyshëm, së duhet mja varru edhe ne, Bill Clintonit e Javier Selance, gjithë e prorve të aliancës. Ata në kanë botë mira. Edhe shiojmë lirinë. Nuk është vetëm ushtria që ka hap kontribut, e ka hap, por alianca ka dihet fuqi botërore, super fuqi botënore. Deri në frymën e fundit të jetës, se thot se nuk do të pendohet asnjëherë që u rikthye në Kosovë duke dhënë kontributin e tij. Edhe sot jam, bashkëm dëshirë me pa dhe ndërkëm darë nëse dojnë. Nuk jam pishmani se nuk jam kundra I poplit asë një shteti. Por e pa dhe ushtarë si kish edhe të kësi oficira, jo, kish edhe të mire, kish ju rrësha dhe une, se s'na dojshin një disave, disa. Une, ushtarë kam qenë edhe në atletikë, e ku marrë vendin e parë une, edhe në futbol në sport. Isha shumë I shpejt, shumë I shkallë, bile ata me thëshin qëndro këtu. Disa oficira me respektojshin, me dojshin, edhe une I respektojshin, disa fare. E di kur kam në zonë vendin e parë, në atletikë 2 km, me qizme, me ato të ushtërisë, disa më apën aplauz, disa më këshyren bashkë oficira, së më thënë pare bravo, së më apën aplauz asë dorëna. Po disa krahat, tre serb ishin aty, I katër ti më tha, qëstitan, bravo, tha, tre heqë, dy krahat më urunë, edhe në futbol kur në zonë vendin e parë, në disa rastet, Slavent e Kroat me respektojshin oficirat, ma urejshin, tjertë fare. Me një fjallë nuk me respektojshin. Nuk I dojsh asun ata, fare. Ata të kësit që kanë ushtarë ki pas gjitha nacionalitetet. Kishë edhe të mirë edhe të ndryshëm. Pasu nuk u ledhësha për ta fare, së më përshë të shë. Por nuk jam pishman. Se e disha si Jugoslavia një ditë do të shkatërohet. Ashtu si që formu keqë dhe u shkatru keqë, u shpërnda keqë.